për vetë gjuhë shqipe dhe për gjuhët e tjera. Një ditë prej ditësh është vendosur më thon gjuha shqipe. Një ditë përpara, çka i na konda? Gjuha shqipe është gjuha më e veçantë në botë. Po, edhe mua ma marr mendja. E thën kështu duket si një lloj patriotizmi. Jo, jo. Nuk është as pak, është shkencore. Është vetëm ajo gjuhë që mund t'i ndaj fjalët në fjalë zanjërokshe dhe duke ndar fjalën e shkyen fjalën dhe quhet gjuha e shkyer. Për shembull, një malësor nga Duka Gjini sot, çka je tu baj një tash he burr. Po. Pra, është një fjali me 8 fjalë, çka je tu ba një tash he burr, të cilat nuk ndahen më në rokje. Dhe në asnjë gjuhë tjetër nuk mund të flitet me fjalë një rokshe të thuash një fjali të gjithë ose një frazë. Pra, gjuha jonë është e shkyer, në kuptimin është e shkoqur në fjalë zanjërokshe, të cilat kur përngjiten krijojnë fjalët për vetë gjuhën shqipe dhe për gjuhët e tjera. Pra, gjuha jonë nga që është e shkyer quhet shqip, për shqy, domethënë gjuhë analitike. Dhe kjo ka bërë që kjo gjuhë të jetë në qendër të gjuhëve indo-europiane. Okay. Dhe prandaj ajo përshfaq edhe domethënë simptomat të gjuhëve të lindjes dhe të perëndimit. Dhe gjuha shqipe shpjegon mrekullisht për shembull persishtën dhe mrekullisht gjermanishtën, frëngjishtën, latinishtën, greqishtën dhe gjuhët e tjera. Kish me le të ndërhyj nga pak çka tha. Për shkak se është gjuhë e shqyer, quhet gjuhë shqipe. Po. Një ditë prej ditësh është vendosur më thon gjuha shqipe. Një ditë përpara, çka i na konda? Ne kemi qenë gjithmonë gjuhë shqipe, sepse po të hapim buzukun, ai thot, vendi jonë quhet Arbëri dhe gluha që flasin vendasit quhet Shqip. Po. Pra, që në krye të erës, që kur u krijuan gjuhët, një gjuhë ngeli e papërngjitur. Dhe në fakt, kjo ishte gegnishtja. Ne themi, jemi mësuar të themi dialekti gegërisht. Po. Dhe gegërisht do të thot gjë, egër është. Gjë është emri pacaktuar dhe po. Në këtë rast është gjuha, egër është. Po. Dhe ne e dim fare mirë se të gjitha bimët që kultivohen i kemi marrë nga bimët e egra dhe i kultivohen. Ne dim që kafshët e zbutura që kemi kanë qenë dikur të egra. Po. Pra, ekziston një gjuhë ende e pashdukur e cila ruan formën e saj fillestare të egër. Okay. Dhe kjo është arsyeja që gjuha shqipe është në gjendje të shpjegojë, të etimologojë të gjitha gjuhët e familjes indo-europiane, edhe gjuhët e vdekura. Okej. Okay. Gegrisht po thotë gjë egër është. Gjuha egër është. Gjuha egër është. E to skresht ka kuptim? Jo. Domethënë, te gegrisht po thotë që është më e vjetra. Shqipja ka prejardhën pikë gegrishtes, nëse mua më thua ashtu. Apo thotë që ashtu? Jo vetëm Shqipja, të gjitha gjuhët e Europës. Po, gjuha jonë, se kur kemi po, na, po. Edhe, baza, unë jam tosk, se jam nga përmeti, por shkencërisht mua më del që gegristja është, jo vetëm baza e gjuhës Shqipe, por gegristja është baza për të gjitha gjuhët. Gegristja është marrë si model për të krijuar të gjitha gjuhët. Për shembull, ne themi Akropol, që do thot A-kre-pol, Akropoli Athinës. Po, po, Akropoli, okej. Okay. Për shembull, çfarë kuptimi pat Akropoli? Akropoli është ndërtesa më e famshme në Athinën. Do thot Akrepol, është kreu i polit, koka dhe ajo është në majt të Kodrës. Pra, krei thon kokës. Po. Dhe Akropoli është fiks ndërtesa më e famshme në Greqinë sot me në Athinë dhe në Greqinë antike, e cila është në krye të Kodrës. Kemi një fjalë për shembull makro. Po. Do thot më e madhe. Më e madhe. Është ndaj folja e shqipes ma plus kre, ma kre, ma në krye.